Do t'jemi drejt për së drejti tani në Skype me Jofil Koço, i cili është studiues i shkencave okulte, do të na flasë tani për profecit e Nostradamusit për vitin 2024, ku do ku lexojmë rreth profecive të tij në ato profecit e shkruara, century që shkruen dhe që gjithmonë ka të bëjnë me ndodhit, zhvillime të ndryshme, kryesisht ka të lidhura me fatkeqësin. Gjithsesi të marrim vesh se çfarë thuhet për 2024, ne përshëndes fillimisht Jofjelin. Të marrim dhe të kuptojmë se ku do të bazohet sot Jofjeli. Përshëndes Jofjel. Lëviz pak kamera, vendose të qëndroj në një vend dhe të fillojmë bisedën. Gjithmonë interesante bisedat me ty. Çfarë ka parashikuar Nostradamusi për 2024-ën? Nuk është se Nostradamusi ka bërë një parashikim specifik, të themi për vitin 2024, ne jemi në atë proces ndryshimesh të vrrushme. Që shoqëria njerëzore, teknologjia, informacionit, gjitha së bashku, formojnë domethënë këtë zhvillim të vrrushëm. Se kemi në një ngjarje specifike, në qoftë se i referohemi këtij viti, por në të ardhmen ka profecira që në përgjithësi janë më shumë apokaliptike. Pra, mos harrojmë që Nostradamusi ka profeci të frikshme për njerëzimin. Nuk është... Lidhet me fatkeqësitë kryesisht. Dhe është apokaliptik në gjërat që ai thot. Është shumë pak, ka shumë pak optimizëm në profecitë e Nostradamusit, ka vetëm kataklizma, përmbysje rendesh, botërore, ka individ që dalin vazhdimisht, disa pozitiv, disa negativ, që vinë historinë e njerëzimit, disa të etiketuar si anti-human, një pjesë tjetër që janë shumë besimtar, shumë njerëz me perëndishmëri. Pra këtu jemi tek profecitë e Nostradamusit. Për sa i përket gjithë studimit veprës tij përbërë prej 942 kuartinash, plus shpjegimet që ai ka bërë kur i dërgon, domethënë kur i bën shpjegimet djalit të tij, për t'ia lënë më shumë si testament, të gjitha profecitë e tij, flitet që unë do të veçoja disa pika, sepse kam studiuar shumë mirë veprën e tij. Jam po shoh disa shenja, sidomos të ndarjes të dy fuqive të mëdha, G7-a dhe G8-a, të cilat sot ato rrezikojnë, momentalisht ato rrezikojnë të përhapin një luftë botërore, sepse është nevoja për tregje që kanë këto dy grupime, është një konkurrencë, është një kompeticion që mund të çojë dhe në luftë. Edhe pikërisht lufta e Rusisë që po bën me Ukrainën është vetëm fillimi i një lufte ndoshta të gjatë, nëse njerëzimi nuk e zgjidh me negociata ndërmjet grupimeve të BRICS-it, që është Alianca e Jugut, dhe grupimi tjetër që është Alianca e Veriut, që është janë vendet perëndimore. Kjo përplasje mund të sjellë, nëse nuk menaxhohet, një katastrofë të jashtëzakonshme, për të cilat unë do duhet ta them, nuk dua ti trëm njerëzit, sepse njerëzit janë tashmë të stresuar, përballen me probleme ekonomike, me probleme sociale, me probleme psikologjike, por këto kontinentet që ekzistojnë tot, nëse sipërfaqja e tokës të themi është X sipërfaqe, por të marrësh vetëm tokën, duke veçuar ujin, sepse thuhet që 3/4 janë ujë dhe 1/4 është tokë, këto kontinente do të zvoglohen. Pra, si mas profecive të Nostradamusit, uji do përpi shumë si përfaqe toke, dhe kjo si përfaqe globale e tokës nuk do të jetë më e tillë, po do të jetë më pak si përfaqe. Pra, kontinentet do përmbyten nga uji, duke bërë që të ekzistojë më pak tokë. Kjo është e sigur, sepse aji e ka cilësuar si përmbytja e Deukalionit. Deukalioni është... E listëm edhe me ngrohjen globale për kanibalizmin që thuhet, që do... Mund të jenë shumë faktor, ngroja globale, luftrat, edhe teknologjia e lartë, sepse ne kemi një teknologji e cila ka aftësi ta thërmojë një kontinent, ta bëjë në ishuj, ta kthejë në ishuj, siç janë ishujt e Greqisë. Dhe një kërcënim është dhe për Kinën, sepse Nostradamus ka bërë shumë profeci për Kinën, edhe ku Kina thuhet, mund të zhdrohet në topza ishujsh, do me thënë, e gjitha e si përfaqe toke, në qofë se do kemi një luftë botërore ndërmjet Amerikës dhe Kinës, Kina thërmohet dhe bëhet si ishujt e Greqisë. Kjo është një profeci e sigurt. Profecitë e tjera të sigurta, që ai flet pa i specifikuar ndonjëherë vitin e caktuar... Asnjëherë në profecitë e ti nuk ka një datë apo një vit të caktuar.
ndoshta janë hequr nga botimet që janë bërë, ekziston një fenomen që ai ka shpjeguar, kalimi i Saturnit sot. Largohuni nga Gjeneva. Saturni nga Ari në hekur do kaloj. Konkretisht, një astrolog e kupton këtë gjë. Saturni nga Ari ose i Ard është në shenjën e Peshkut dhe konkretisht është shenja e Platinit. Pra Peshku konsiderohet shenja e Ari i bardh dhe kalimi nga Peshku tek Dashi, që shenja e Hekurit drejtohet nga Marsi, pra kalimi Saturnit thot nga Ari në Hekuri dhe pastaj përmend këtë dhe tjetra përmend largohen nga Gjeneva. Duhet kemi parasysh që në Gjenevë ne kemi CERN-in, ku bëhet një eksperiment shumë i madh, të një teknologjie mjaft të lartë, të cilën unë jam munduar ta shpjegoj për publikun, por njerëzit duhet keni çik një urim mbi fizikën, fizikë bërthamore, kuantike, mekanikë kuantike, për të kuptuar që CERN-i konkretisht prodhon univers paralel. Dhe nga ky prodhim i universeve paralele për të krijuar një version të historisë më të mirë. Pra në qovë se, po supozoj, u lëshua një bomba atomike nga Rusia, ndërkohë lëshon si ku të përgjigje Europa bomba atomike, dhe të dyja këto kontinente rrafshohen nga bomba atomike. Atër këthemi mbas në kohë, shkojmë në CERN prodhojmë një version të ri, një univers paralel, një version të ri, ku parandalojmë pra një luftë përthamore. Dhe për këtë është krijuar CERN. Pra për të krijuar universe paralele me version tjetër, me version më të mirë. Por me sa duket, edhe ka nga për shkak të një anomalie, Nostradamus i thotë largohuni nga Gjeneva, kur Saturni nga Flori në hekur kthehet. Konkretisht Saturni është në Flori dhe në 2025-ën, 2026-ën hyn në shenjën e Dashit. Por nuk është e thënë që të jetë viti 2025 apo 2026. Mund tjetë dhe viti mas 30 vjetësh. Duke qënë se e qëndron për shumë vite në të, apo jo? Po, jo, një orbiti duhet ishte 90 vjetë Saturnit. Por kjo është një risk, sepse anomalit në, po flitet shumë, për anomalit që pëndodhin krijimin e vrimave të zezat vogla mbi atmosferë për shkak të CERN-it, këto anomali po flitet. Pra kjo është një profeci. Profecia tjetër është që ne do të përbalemi me zi buke. Kjo është një profeci ku njerëzimi nuk do menaxhojë mirë resurset ushqimore. Dhe fenomene tjera, dhe sa Nostradamus, njerëzit do ipin pemë dhe do hanë gjethet e pemëve nga uria. Po kjo mund të mos jetë globale, kjo mund të jetë lokale. Këto e lidhte me kanibalizmin, ku njerëzit do të hanë njëri tjetrin, peshqit njëri tjetrin. Kanibalizmi është fenomeni i fundit që është virusi i tij, i cili njerëzimi përfundon me një virus zombi, që aty është kanibalizmi, që i kemi parë dhe në për filmat, se filmat gjithmonë inspirohen edhe për gjërat që do ndodhin në të ardhmen, dhe që mund të përfundoj njerëzimin në zonat caktuara me nga përhapja këtij virusi, se viruset ekzistojnë në laboratorët militarë. Kështu që unë them që Nostradamusi është pak i frikshëm për popullatën, për publikun, për profecitë e tij, sepse është apokaliptik. Fenomeni tjetër është që një ndër profecitë e Nostradamusit është që njerëzimi rrezikon sot një shfarosje masive, dhe 400 deri në 500 vjet ai do të jetë në një paqe absolute dhe mbas 500 vjetësh do rifillojnë përsëri lufta. Kështu që kjo lloj profecie mund t'i referohet dhe kohës tonë. Një konflikt global do të çonte një shfarosje masive, do të çonte një lloj paqe se do ngjelen shumë pak njerëz në një lloj paqe prej 400-500 vjetësh dhe mbas 400-500 vjetësh do rifillojnë luftrat. Si mas në Nostradamus. Qartë, po përveç se të frikshme, a janë kështu të rezikshme duke patur parasysh se shumë njerëz të interesave të ndryshme mund të frymëzohen nga këto profeci? Është shumë e rezikshme, sidomos kap disa fenomene si ekstremistët fetar. Ekstremistët fetar të cilët kanë 200 vjetë një pjesë kristianët që presin ardhjën e Krishtit, ka ardhur 1800, pastaj erdhi 1914, pastaj gjëra tjera, pra mund të çojë në keq kuptime apokaliptike si ardhja e Mesias. Si ardhja e Antikrishtit që do të bëhet në 2023-in, kishte thënë në kreu i kishës katolike romake. Po, unë nuk e di të, jam duke vëzhguar dhe vetë, nuk di në i profeci që do vi Antikrishti pa u ndërtuar tempulli Solomonit, pra kemi kohë, do kohë të ndërtohet tempulli,
duhet vendosur rregulli i prishtërimeve, duhet restauruar prishtëria dhe për dal pasaj të profecit biblike të Shëmpalit, i cili thot do ulet të tempull si perëndi. Dhe i referohet një personajit që ne e perifrazojmë si antikrishti. Të gjitha këto fenomene përmbushen avash-avash, por duan kohën dhe interpretimin e dur për mos i kaluar njerëzit në, për mos patur abuzime, spekulime, keq interpretime, ose gjëra të parakoshme. Çdo gjë do shikohet hap pas hapi, është e sigurt që profecit biblike apo profecit fetare përmbushen, sepse janë thënë nga njerëz vizionar, nga njerëz që i kanë parë ngjarjet që ndodhin në të ardhmen, por duhen parë me kujdes dhe duhen interpretuar vetëm nga njerëzit që kanë njohuri të mirë. Që kanë njohuri, sepse për pjesën tjetër, për këto që shkruhen në internet, janë vërtet të frikshme, që kur thoshte fundi i botës, kanibalizmi, antikrishti, terma të cilat sigurisht krijojnë panik te njerëzit, te popullata e thjeshtë. Gjithmonë njerëzimi ka patur probleme, ka patur luftra, kriza, urie. Por rreziku më i madh i këtyre teorive është që i heqin dëshirën për të jetuar njerëzve. Dhe njerëzit jetojnë pastaj me frikë dhe me ankth, humbasin dëshirën për të jetuar jetën e tyre të përditshme dhe pësojnë goditje psikologjike. Pra është shumë e rrezikshme që njerëzit të jetojnë si njëri i cili ka lindur në këtë botë dhe jeton gjithmonë me idenë e vdekjes, unë do vdes një ditë, unë do vdes një ditë. Po se vjen fundi botë dhe këto janë të frikshme për ti përmendur, e vërtet. Te nuk shijon jetën, nuk shijon jetën tënde kuotidiane. Jetën tënde të përditshme, ti duhet të shijosh jetën, duhet të shijosh gëzimet e jetës, duhet të ruash shëndetin tënd fizik dhe mendor. Për të mos hyrë në këto teori. Këto lloj profecisë dhe teorisë, e vërtet. Ndaj edhe ju thirrëm jo fjalë për t'i treguar edhe për publikun, ato që qarkullojnë kudo të shkruara, të mos bëhen, le të themi, të rrezikshme dhe panik dhe një infektim toksik i popullatës. Sepse e mbajnë njerëzimin me energji negative. Kush është besimtar nuk ka frikë, unë nuk kam frikë fare, çdo që do të ndodhë në njerëzimi apo në jetën time, sepse jeta duhet jetuar. Dhe unë, derisa kam ardhur në këtë botë, e pranoj dhe të mirën dhe të keqen, e kam pranuar të mirën dhe të keqen. Ideja ime është të jetoj me gëzimet e jetës. Jeta është një dhuratë e madhe që Zoti na ka dhënë. Ta respektojmë për veten tonë, ta respektojmë për tjerët. Në qoftë se ne kemi vendosur, kemi fetar, kemi një shembull shumë i mirë për njerëzimin, jo vetëm të përhapim helme, urrejtje, profecira të frikshme, nuk është nevoja. Kohra të gabuara, mi të gjitha. Po, sërish gabuara dhe në kohën e gabuar. Ideja ime është kështu, të punojmë gjithë së bashku si njerëzim, japim mesazhe pozitive. Kemi forcë ta ndryshojmë historinë. Dhe mesazhi im pozitiv është të jemi të punojmë gjithë bashkë, mos shikojmë interesa egoiste, por të kuptojmë që të jetojmë në harmoni dhe bashkë ekzistencë dhe ne kemi forcë gjithmonë me besim Zot. Gjithmonë me pozitivitet, ne kemi forcë ta ndryshojmë historinë. Dhe këtë thotë dhe Nostradamusi, në qoftë se njerëzimi arrin nivel të lartë koshiencë, bashkohet i gjithë së bashku, atëherë të gjitha profecitë mia që janë të shkruara nuk janë absolutisht të ndodhura. Pra ekziston një variant, një mundësi që të krijojmë një version të ri të historisë. Të bijem poshtë, po. Erë poshtë të gjitha këto gjëra. Kjo do varet nga vullneti njerëzor. Në qoftë se vullneti njerëzor është i mirë, qoftë se njeriu zbaton ligjet. Sa më të bashkuar, e vërtet. Të bashkuar ligjet hyjnore dhe ligjet toksore, i zbaton asgjë e keqe, asnjë kataklizëm nuk ndodh. Po në qoftë faleminderit. Po, pikërisht. Qoftë se njerëzimi pastaj ndjek rrugët e gabuara, patjetër do të bien fatalitet. E vërtet. Të falenderoj shumë jo fjel, edhe për mesazhin që përcolle në fund të bisedës. Ishte shumë i vlefshëm për ta dëgjuar gjithkush. Të uroj ditë të bukur dhe fundjavë të bukur. Si gjithmonë kënaqësi të komunikojmë së bashku me Jofjel Koço, ndërkohë ne do të përshëndetemi së bashku duke uruar një fundjavë të bukur. Shihemi live të hënën. Kalofshi mirë, mirëpafshim.